Pra, pikërisht për këtë arsye, qoftë asociacioni, qoftë plani franco-gjerman, edhe deputetëve të vendosjes kanë artikuluar dje që është më mirë që vendi të shkojë në zgjedhje se sa të firmosim një gjë të tillë. Po kjo është gjithmonë një plan i Zotit Kurti, me që kryeministrat populist zakonisht e ndinë vetë shumë mirë në opozitë se sa në qeveri, me që në qeveri ata janë totalisht pa aftë, janë totalisht të pa aftë për të qeverisur dhe në opozitë kanë mundësinë ideale për të mallkuar çdo kënd që është në qeveri dhe kjo është natyrisht se është një rrit të cilën duket se kërmisi ka marrë malli. Ju keni parë disa video që ka lansuar Partia Lëvizje dhe Vendosje këtu ditë, e cila është po ashtu një kërcënim edhe për opozitën, por edhe për bashkësinë ndërkombëtare se nëse diçka shkon keq me dialog, ai është i gatshëm për zgjedhje dhe për të rikthy edhe një herë një rezultat të mirë në zgjedhje. Pra, e kemi një kryeministër i cili me një këmbë është në qeveri dhe me tjetërën këmbë në opozitë, për këtë që nga fillimi, do të thotë, nuk ka ndonjë risi. Prej ditës parë të qeverisë së tij, ai asnjëherë nuk ka qenë kryeministër i plot, po një ditë ka qenë opozitar, tjetërën ditë ka qenë qeveritar.